është e vërtet në fakt, uh -huh. përsa i përket varësis, varësia ka dy dëme të më dha. E para është fizike ose shëndetsore dhe e dyta është sociale. Uh -huh. Dhe unë mendoj që Dëmet sociale janë shumë herë më të rënda se sa dëmet fizike apo shëndetësore që i, i shkakton një individi, ose e thë ndryshe dëmet emocionale, sepse a ka familin e ti, ka rethi shoqero, ka dhe vetë vetën që shpesher bje në kontradikta, dhe normalisht ne e dim që lufta më madhe e njeri është lufta shlufta më vetën, sepse nuk mundet do të orientoj të amenagjoj. Tani që farë ndodhë në, po? në Shqipëri, nëse flasim mm -hmm. në aktualitetin Shqiptar. Në një shtetit cili normalisht sistemi nuk është i mirë organizuar, mm -hmm. flasë për sistemi në ndërgjëjsimit, orientimit, dhe në një shtetit cili nuk është se ka orientim të mirë fillë drejt një fashë individës, si që janë për shumë të rinjë në në 18 vjeqë, mm -hmm. që ka nevoj të ndërgjëjsohen, ka nevoj të marin informacion, e kështu më ra të moderohen. Mm -hmm. Tani imagino kur Italia me sistemet të tila ngre alarmi, qëfar mund të themi për Shqipërinë që do mësë dëshmërisht dhe besoj se është folur edhe nga parafolsit,